Mist Prismës. Kjo fitorja e Gjorgja Melonit sigurisht ka ngritur në një anë një loj euforie, për në anën tjetër që po thuj janë barabarta dhe një loj histerie fashiste e djatha ka përqenë dhe kundra grave, nuk e di, mrekullira tjera që sigurisht është luftë politike, për të që ka mbaruar, është ka votuar populli italian. Ma bukur se po shikoja një status të një sigurisht portali italian që ajo zgrat nuk ka për të ndihmuar, ka për të persekutuar. Se sigurisht tash është edhe një histeri nga ana tjetër që u bën gratë. Dhe të detat e grave, po barazia e grave, po një, është një egzagerim në anën tjetër i cili të çon nervat, por dhe ky lloj egzagerimi tash kur e kam fjalën këtu, në qofë se në demokraci do pranojmë votimin dhe do pranojmë që sigurisht është sovran popullit, do pranojmë edhe Gjorgja Melonin e cila nuk ka ardhur nga Marsi. Gjorgja Meloni ka qenë edhe nën kryetare e parlamentit tyre, kur kryetari ishte një komunist, që nuk ka qenë asnjë ditë fashiste. Sigurisht, rrjedh nga Aleanca Nacionale, po Aleanca Nacionale ka qenë në Finin, ju kujtohet Gianfranco Fini, edhe ata kanë rrjedhur nga trikolorët, edhe ata trikolorët kanë rrjedhur nga partit ekstremiste dhe sigurisht kanë dalë nga fashistat, siç kanë dalë edhe partit nga komunistat. Italia ka provuar fashizëm, nuk ka provuar komunizmin, ishte mirë me e provu dhe komunizmin, por sigurisht si komunista nuk i kishte, sigurisht si puna e këtyre tonëve. E kam fjallën që nuk vlen ma ajo historia që janë fashist, janë... Shikoj programi i tyre nuk i nxjerrë jashtë Evropës, janë institucionet e Evropës. Programet e tyre janë programe sociale, sigurisht. A nuk do ketë në program barazine gruas me burrin, po barazia me gruas me burrin janë në ligje, nuk janë në për emisione si nuk e di si Barbara Durzës për shembull, ose si këtu. Barazi nuk i thon që ta kaloj gruaja burrit, thon barazi, kaq. Derge barazia. Se kë kuptojnë pastaj barazi tjetër, këta se mund të kuptojnë për shembull që ajo mund të ndrojë seksin dhe kjo është barazia, ose burri mund të ndrojë seksin dhe kjo na keqet, bëhet gru dhe kjo është barazia. Këto pastaj janë mazi. Në këtë drejtim unë e shoh Gjorgja Melonin njësoj si të gjithë të tjerët që kanë ardhur në pushtet. Por me një diçka, se në program nuk tjep përveç se të largohen emigrantët e pa rregullt që e kisha bërë dhe unë, nuk është e nevojshme të jenë të pa rregullt emigrantët. Emigrantët duhet me ngjenë të rregullt. Sigurisht nuk mund t'i lesh të mbyten ujrave, por nuk e ka thënë kush këtë. Sigurisht Gjorgja Meloni është kundra Putinit dhe kundra rusëve në pushtim, sepse sigurisht ka dhënë edhe mbështetjen e saj, po nuk ishte me qeverin Draghi. E mendoj më mirë. Nuk dha mbështetjen e mori pikët. Shtoi italianët e pak kënaqur. Është histeri kur fillon edhe thua orë qast, fashist. Histeri. Nuk ka më fashist. Fashizmi ka mbaruar, si dhe komunizmi. Nuk mund t'jesh fashiste dhe jenë institucione. Nuk mund t'jesh komuniste dhe jenë institucione. O jenë institucione demokratike, o nuk jenë. Kur zbaton ligjet e një republike demokratike, kur je përfajsu se sarë, kur je rritur me këtë ligje, nuk mund t'jesh fashiste. Sigurisht, në transformimin e 8 vjetëve, 9 vjetëve, mund t'jetë rënja atje. Po çdo të thotë kjo? Kanë kaluar shumë ujra, kanë kaluar çlidhje ka, nuk marr përgjegjësi Meloni për këtë punë. Ajo është një institucione sa ka që merret me politikë. Si me drejt, si gazetare që ka qenë. Ashtu edhe si përfaqësuese e Italisë. Është brenda institucione, nuk mund të jetë fashiste. Kur je brenda institucione dhe pronë me institucionet, nuk je fashiste. Atë du ta presin se çfarë bën. Dhe unë kam ide që këta të djatët nuk merren vesh me njëri tjetrin, si të majtë që u zunë dhe u shkatrun,
kështu e ka demokracinë në Itali, edhe djatë do të bëjnë një punë tillë, kam një si ideur. E gjatë Italia do stabilitet, do që të merret vesh, të kuptohet, asë kërkush nuk ka thënë aty. Ata kishin një parti që i thoshe Italexit, nuk fitoj gjë. Asë kërkush nuk është për dalë nga bashkimi Evropian. Sigurisht që Italia duhet t'i përballë edhe burokratët e bashkimit Evropian, sepse është një vend sovran, një vend i madh, shumë i madh, shumë i rëndësishëm i bashkimit Evropian, i cili nuk mund të përdridhet me anë të burokratëve të bashkimit Evropian. Ursula von der Leyen është një burokrate e bashkimit Evropian. Zonin shumë e respektuar, por nuk mund të thotë është problem një grua tjetër që zgjidhet nga vullneti i popullit italian. Janë marrëzira, pastaj edhe të bashkimit Evropian, dhe nuk bën pak marrëzira. Ajo që më bën mu më tepër të qetë në këtë drejtim është me shqiptarët, ata s'kanë asgjë gjë, ne njësoj do t'i kemi marrëdhënit, gjithmonë mirë. Shof, shpinë e bardhë, shof, United States of America. Nuk janë shqetësuar shumë. Se e dinë që Giorgia Meloni, Silvio Berlusconi, edhe Matteo Salvini, janë brenda institucioneve, jo jashtë institucioneve. Edhe njerëzit që janë brenda institucioneve, funksionojnë brenda institucioneve demokracisë, nuk mund të jenë as fasist, as komunist, as ekstremist, as njerëz që shkatrojnë demokracinë. Dakord?